Hello guys. O, po Hello. kam bërë diçka për Lucy. Okej, kesh të thonë që kem dhe ndi jam, do të pak më ecë dhe ju të tregoj se që kam blej, pastaj ama Erina ju tregoj, që të qoftë ju tregoj pastaj produkti se Është shumë e bukur. Po edhe koha me shi është shumë për pëlqen. Bye. Okej, tash t'ju tregoj se çka blejta dhe djemi edhe të kiteri. I mora do kështu snacks për në punë, se kishin fillu mu hargju, do kajsia të thata, që më pëlqejnë shumë se janë thata, po janë kështu komplet dhe nuk janë shumë të. Do biskota, edhe do leblebia me rrësht thatë. Zakonisht marr kikirika që janë të pjekta, po këta disha me bëni dyshim, thash okej, po marr këto. Edhe ku e lash? E hupa. E qita. Një kështu, një lipstick prej të Catrice, e posh, ishin të më thonë tre lloje. Mu më pëlqejnë fakt ajo tjetra që kem Caramel Drizzle, dhe kisha emrin, po këtu nuk mujta me gjetë të djemi. Kështu që një herë për një herë e mora këto, derisa ta gjej edhe atë tjetrën. I kam thonë Blertës me këshyrë, ndoshta ka në Gjermani. Këtu në djem tjetër se di, s'kam këshyrë, po nëse gjej këtu është edhe ma mirë, po ta shohmi. Kurse kjo që është Macchiato Glow. Kështu. Këto unë e kisha përdorur për përdorim të përditshëm për shkak se e ka një ngjyrë nude. Kështu. Tash ju tregoj. Kështu. Jo, pra kështu duket pa laps, pa kurqo, edhe më thonë që po më pëlqen shumë për shkak se nuk është bash si lipstick si me e thot, po është si lloj balm edhe lipstick, që do të thonë të njëjtën kohë edhe i hidraton buzët. Kesh pak si unë, kështu që e bëna një pjatë qështu me snacks, ku përdora tranguj, hummus, pak djath edhe do si qështu si krakera që janë me fara. E që, së që se. Dhe hummus. Nëse do që se. Ti. Sa po e përgatita mëngjesin për nisje për në punë, mora kështu një vezë cime, pak kashkavall dhe gjithashtu edhe prej këtyre krakerave që i hongra edhe pak më herët. Në ardhë, ku jena tash te keferi, apo? Te Stokomok. Te Stokomok, te Stokomok jena këtu se janë dy Keferi më në tonë. Po. Edhe kena ardhë në ble harq sana për shpe. Po, edhe ne. Tash të ana. Me marrë me çokoladë apo vanilë? Jo, me hazelnut. Më falni. Ko gjizë? Po, të ai të kefiri. Ma zi. Ma zi. Tash jena të dash me marrë njënën për këtyre lloje moqe, me këtë pas nuk e duane. Peqerin me mango apo me passion fruit? Mango. Me mango është si pjepën. Këto s'e Passion kam provuar. Passion fruit s'e kam provuar as pemën as aplorën. Provojnë. Se di. Edhe lemon. Okej. Okej, qëto? Ah, Lore me qka është ajo? Me ora dhe me qka pre? Me feq. Kur veç këtë video Lore jam të marrë edhe një që se shtrullat me vishnje. Pas ka dhe me aeroplan me vishnje? Jo, veç me qështu vetëm. Okej, hajde dalë Merin. Rin, ku akull, Rina këtë me akullore në dorë. Ok, tash të tregoj shpejt shpejt se që kam marrë për ushqim sot, për shkak se dje kisha harru. E kam kështu një kuti. Hele. Që hapën? Aj, ka e tjetër. Këtu e kam do rrush, rrush bardhë dhe rrush zi, ose rrush kuq, varet që i thoni ju. Hop. Pastaj këtu e kam një vezë, kaçkavall, tranguj edhe hummus. Po, okej. Nejse, të me shkova, kam pak punë. 2 hours later. Tash sa po erdha në shtëpi dhe mami veç se kish fillu me bo ushqimin. Që të se çka janë të. Këtu e kena do pilav, po e kena bo me kështu me oriz të rizit, do të thonë ju me pilafit. Sa ajo e pilafit është me si ma kokra, kokra, kjo është më shumë që ngjitet. Për shkak se kena me bo sallat me tuna dhe unë e preferoj kur është formë tjetër, jo si ajo. E përzita pak, po shpresoj që i keni kuptu. Dhe tash kështë folëm edhe veç se e vrejta që nuk isha konë të incizu hiq. Si do qoftë. Darkën e puna më herët, po kisha harru me incizu, kështu që t'ju tregoj veç se çka pata shpejt, do të thonë pata sallatë me marul me tranguj, tuna, pilav, avokado, sos balsamik pak sipër i kam shtu, edhe pak majonez më duket. Tjetër, jo, veç kaq. Kurse tash jam të hongër edhe snack, kështu do krakera prej Vasës, ishin, t'ju tregoj, të holla, edhe ishin kështu kërc kërc me kryp deti, kështu, me pak pavllak, bereket. Tash jam të shikuar edhe Masterchefin, do të thonë, në një anë po hoqëm, në një anë po shikoj përgatitjen e ushqimit, kombinim perfekt. Në mëngjesit, se edhe me dita. Që ta është se po kthejmë në shtëpi, është ora të 11. U kam më herët se është java provime, kështu që po, kthejmë në shtëpi. A few minutes later. Ok, tash kam dalë apet, e kena të shku. Dentist edhe te mjeku. Edhe? Djem. Po. Te mjeku kena të shku për Rinën. Se diçka me lëkurën të gishtit ka pak problem, shumë të shumë thotë. E morëm udhëzimin për Rinën, për dermatolog, ka javën tjetër, dhe tash sa pare të me të dentistit. Sa bukur po duket. Kam edhe në pazar, i morëm do karota dhe rukola. Për momentin jam në shpajs edhe kena fillu të bëjmë darkën. Kena me bu patate në furrë, mish edhe meze me karota. Patatat mundem i po këtu, kurse këtu kam edhe karotat. Mami është e bo mishin. Tash më t'i bo një dy çaja, një për mu, një për mamin. Për vetëm të bo një çaj gjelbërt, edhe për mamin të bo një kështu të vishnjës, cilin tash e kam zbulu. Do më thonë, nuk e di a u kanë më herë prej kësaj firme, po është tepër mirë edhe po e pi edhe unë, po zakonisht këto e pi ditën, kurse këto e pi rregullisht një mbrëmje. Kështu, aroma shumë e mirë i bike kësaj. Këtu do me bo mbarimin e kësaj video, shpresoj që ju ka pëlqyer, kalofshi sa më bukur dhe shihemi për video tjera.